treshet po e bënin dalimin. Basketbolistët e yllit, Grulaj, Muça e Kryeziu, po realizonin me lehtësi tre pikësha në kushin e ushtrisë. Mehanës, ndërkohë që realizojnë... Për mysafirët dalueshin Mehana i Mire Uka. I ngushti ishte dalimi në qerikun e partë kësaj ndeshje në kampionatin e gjenatës U18. Pas 10 minutave, vetëm 4 pikë më shumë pati ylli, 19-15. Avantazhi u thellua në qerikun e dytë. Muça e Gashi vazhduan me 3 pikësha. Ushtria si të koncentrua luajen më shumë të Mehana që ishte më i mirë në parket. Ylli shkoj në pushim me 7 pikë dalim ndaj ushtrisë 35-28. Uza u bëri mirë mysafirve, ata u kthyen në parket me një mentalitet tjetër. 51-47 u mbyll qeriku i tretë, kurse dallimi më i madh u bën në të katërtin. Me shënimet e Imirit dhe Mehanës, skuadra nga Vushtria fitoi në fund krejt takimin, edhe pse në pjesën e parë ishte në disavantazh. 8 pikë më shumë patën mysafirat, kurse Mafuri lajmëroi përfundimin e ndeshjes. Vushtria fitoi me rezultat 73-65 ndaj Yllit. Përfituesin më i mirë ishte Blendi Mehana me 26 pikë, kurse për humbësin Drilon Shala me 19.